Me qëllim ndërmjetësimin e dialogut Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve dypalëshe, shefja e diplomacisë evropiane Catherine Ashton qëndroi sot në Prishtinë, ku u takua me kryetët shtetëror si dhe me disa prej liderëve të partive opozitare. Fillimisht Ashton u prit nga presidentja kosovare Hafez Fete Yahyaga dhe kryeministri Thaçi. Në një komunikat për media të zyrës së presidencës, Ashton citohet këtë thënë se gjatë takimeve të sotme është vlerësuar përparimi i deritanishëm në dialog. Kemi biseduar veçanërisht për zbatimin e marrëveshjeve të arritura deri më tani dhe për domosdoshmërinë e finalizimit të diskutimeve dhe arritjes së marrëveshjeve mbi çështjet e hapura me theks të veçantë për veriun e Kosovës sa më shpejt të jetë mundur. Ndërsa Yahyaga sipas komunikatës ka shprehur mbështetjen e saj për dialogun me Serbinë, duke vlerësuar atë si të vetmen zgjidhje për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Kryetaria e shtetit Kosovës ka përsëritur qëndrimin e Prishtinës zyrtare se strukturat paralele serbe në veri duhet të shpërbëhen. Pas takimit kryeministri Thaçi theksoi se i shprehu zonjës Ashton vendosmërinë që normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë duhet të arrihet brenda kornizave kushtetuese dhe ligjore të Republikës së Kosovës. Procesi i normalizimit të marrëdhënieve në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë duhet të vazhdoj në suaza të respektimit të plot të kushtetutës dhe ligjëve të Kosovës. Në këtë moment jemi në një fazë të fillimit të fundit për arritjen e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve në mes të shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Shefja e diplomacisë europiane u takua edhe me partitë politike në opozitë, por jo me lëvizjen vetëvendosje, e cila deri më tani ka kundërshtuar ashpër procesin e bisedimeve që po zhvillohet në Bruksel. Lideri i AK-s, Ramush Haradina, i vlerësoi vizitën si një përpjekje të fundit në mënyrë që të arrihet një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Serbinë. Ajo që e mendoj po ashtu me rëndësi është përpas kornizës regionale, që ka ndodhur edhe që ka sjell normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, që Kosova të përfshihet edhe në kornizën evropiane, do të thotë me stabilizim asociimin dhe liberalizimin e vizave, dy tema që Kosova i pret dhe i kërkon. Pas mbylljes së takimeve në Prishtinë, baronesha Ashton u nis drejt Beogradit, ku zhvillon takime me liderët shtetëror serbë.